tu jemi në qytetin e Lizje. Janë këto bazilikat shumë të bukura. Ju përshëndes nga ky qytet i bukur. Sot jemi me pelegrim prap brazilian. Ja dhe autobuzat i kemi parkuar këtu. Kjo është bazilika ku hëngë në bukë pelegrinat. Ta janë pelegrinat. Ta janë pelegrinat. Gjire si, po bëjmë daj si. Po bëjmë daj si. Po atër kjo është Bazilika e Santa Teresës. Santa Terezës me një grup peregrinazhësh nga Brazili. Ti skuptoj këtu lutja është gjuhën braziliane, në gjuhën portugheze. Muito simples. Edhe pelegrinat janë duke festuar mbrëmjen tani, ku dhe prifti kërcen me pelegrinat. Në Brazil nuk më deu muito certo. Giron të
Pristve. Ah, o pessoal rouba, estraga, pinta de outra cor. É. E aí eles tiveram uma época na Holanda, uma ideia. Que, assim, a ideia é boa, como se diz, ideias às vezes são boas, mas não funcionam. Então eles tiveram uma ideia de fazer bicicleta totalmente branca. Eram bicicletas brancas que eram públicas. Então era assim: encher a cidade de bicicleta branca. Você saía de casa e via bicicleta branca, você utilizava a bicicleta, largava onde você queria. E provavelmente. Tu e me, minha colega italiana, Bastianina. Italiana, italiana vera, number one. Kalofshi bukur, ne tani hapim bagazhet për të bagazhet. Moment, moment, please. Moment, moment. Just moment. Just moment. Just moment. Hapim bagazhet. Se këtu kanë dorëta francezët. Opa! No. Altra parte. Hajde. Jemi në punë sipër, po u jap pamjet e një punëtori, shofer, që ndoshta u duket shofer normal, po për mua është një rutinë dhe ku klientët ndjen mirë, të kënaqur, për mua puna mbyllet dhe kënaqshme, është e kënaqshme për shërbimin që bëj. Këto e pamje që po ju dërgoj janë ekskluzive për Tritare TV të rutina gjunga për gjithë ju mi shok bashka detar dhe për të gjithë ju miqtë e mi fansat e radio muzik të DJ Ligut. Respekte dhe ju përshëndes.